Arrestimet tek Financa, kush është ish kryebashkiaku i Tiranës që ju vodh toka detajet e forta. Detajet të reja bërë publike nga arrestimi i tre zyrtarve të Ministrisë së Financave. Sipas burimeve për mediat, njoftohet se pronari vërtet i magazinës që i ka marr Ilir Thana ka qenë Servet Libohova. Kujtojmë se ky fundit nuk është një emër i zakonshëm. Kjo sepse ai ka qenë kryebashkiak i Tiranës në vitin 1915-1916. E ndërsa nga një kërkim në Agjencinë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, rezulton se tre zhgimtar të ti janë Asaf Enver Insan Libohova. Sjellim në vëmendje se në pranga kanë rënë sekretari përgjithshëm i Ministrisë së Financave, Arlind Gjokutaj bashkë me drejtorin juridik të kësaj ministrie Fatmir Hoxhaj, të dy të akuzuar për shpërdorim detyre. Në pranga ka rënë gjithashtu edhe përmbaruesi Alban Ruli. Të tre firmosën dokumentat për t'i kaluar 1.2 milion euro i Ilir Thanës, duke e trajtuar si shpronar, por që nuk e kishte një status të tillë. Ndër të tjera në dosjen hetimore të prokurorisë theksohet se funksionar të Ministrisë së Financave kanë shpërdoruar detyrën pasi kanë bërë të mundur kalimin deri në këtë moment të shumës për 48.118.366 lekë në llogarinë e Ilir Thana dhe Shpresa Priftit. Në vitin 2015, nga ana e përmbaruesit gjyqësor Suela Ndreka, i është kërkuar Ministrisë së Financave vënia në ekzekutim e vendimit të gjykatës së Apelit Tiranë me numër 16 datë 14/7/2000.